reformuese në të kaluara, ne do vazhdojmë të mbështesim për të përdorur edhe grupet e jo të përfaqësuara shumë, duke modernizuar edhe duke mbështetur edhe policinë, apo trajnuar edhe gazetarët dhe përfaqësuesit e medias për të siguruar raportime të mira për njerëzit që duan të kenë informacion. Gjithashtu do të ketë një mision me siguri vëzhgimi, pra një mision vëzhgimi ndërkombëtar. Ne po rishikojmë këtë. Gjithashtu jemi përfshirë në disa diskutime që po mbahen sot, siç ka të bëjë me rregullat për keq përdorimin e burimeve shtetërore. Si me gjithçka, ne kemi mbështetur organizatën këtu. Ne mbështesim në zbatimin e rregullave të reja. I would also make it clear, however, dëshoj ta bëj të qartë se nuk kemi përfshirë në çështjet e financimit, por jam interesuar të dëgjoj nga ju disa nga temat për të siguruar se këto zgjedhje të jenë të suksesshme, transparente, demokratike dhe të çojnë drejt një qeverie dhe qeverisje të mirë. Ju uroj suksese në konferencën tuaj. Faleminderit zonja pastori për fjalën tuaj. Është kënaqësi që OSBE-ja edhe në këtë vit nuk do të mungoj me komponentët e saj në gjithmonë, jo vetëm në çështje të rritjes së ekspertizës, por veçanërisht në çështje të informimit të publikut dhe për më tepër të policisë së shtetit, e cila për herë në këto sjellje ka një rol pak më të evidentuar. Tashmë ja kaloj fjalën kryetarit, komisionerit shtetëror të zgjedhjeve, si duket edhe ne të shoqërojmë.